edhe nëse do të futej në procesin e legalizimit, por duhet theksuar se pronarët nuk e kanë marrë mundimin as të bëjnë vetë deklarim dhe as të përfshihen në këtë proces. Nga momenti në moment, forcat e INUK-ut në mbështetje edhe të policisë së shtetit janë duke bërë ganti për shpëtimin e Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hakkın Allah'a araba! Kızım diye ben çok temel meclis askeri savunuyor. Bir havası hanım. Mustafa Erol'un ruhu yok. Bir havası hanım.